këta në një deklarat që dje dëgjova prej tyre, thot ne jemi Luan që e kemi pijen më të mirë gjakun edhe shokun më të mirë ato kocit e njerëzve. A fol kështu muslimani? A fol kështu mujahidi? A çështu fol kë Khalid ibn Velidi? Kjo është domethënë ignorancë prej pikës së parë, prej llojit të parë të ignorancës.